Festa e shenjtë e Pashkëve përkon dhe me një tjetër festë të veçantë dhe traditë të fshatit Nartë. Karnavalet e Nartës, të cilat nisën pikrisht në ditën e diel të Pashkëve, ndërsa vijojnë për 3 ditë me radhë. Sheshi kryesor I fshatit është vendi ku banorët mblidhen për të festuar karnavalet, ndërsa simbolja kostume tradicionale të zonës, të cilat janë trashëguar brez pas brezi. Ceremonia nis ditën e diel të Pashkës, në sheshin kryesor të fshatit, për të vijuar në sheshin pranë kishës së Nartës, ndërsa është një festë tradicionale e zonës, e cila veç banorëve të Nartës, mbledh edhe qytetarë të tjerë të ardhur nga zonat e Vlorës. Banorët e zonës konfirmojnë se gjatë festimeve, të rinj dhe të reja, apo banorët të zonës, vishën me kostume tradicionale të zonës, kostume popullore, maskime të ndryshme kafshësh dhe të përallave. Nuk mungojnë vallet padyshim, të cilat janë pjesë sekondare e festimeve të karnavaleve përgjatë 3 ditëve të festimeve. Një traditë e vjetër dhe e hershme që kërkon të përcillet brezave, por që për të dytin vit radhazi, festimet kanë qenë të cunguar edhe për shkak të pandemisë dhe fakti që emigrantë nga Greqia nuk erdhën në vendlindje. Kemi qenë. Jemi fshat me tradita, jemi fshat me njerës të respektuar. Si nga bërë kësë mëne me tradita, shumë e djemë një arguan dhe, ose kemi të shirë të apëjmë atje, po neve 5 djema që kemi në fshat, nuk kam pilë unë basë të tradita në fshatit. Si? Shtetit. Jo, ne bëj pare këtu, e administratorën e kemi pa kërtoj ata, neve me këta 5 djemë që kemi ndonjë këtu, nuk do të ambasë të rritën e fshatit, do javim dhe gjaku tonë. Do vitin fështem, ne vjetë se bëmë që qështë në pandemis, nuk e festuam do të, jetë më mblodhën, por nuk në legjojnë. Par vjetë e bëmë qa, po si vjetë më një dokument, që të bëni kjefta, më nga Vlora, nga keveria Vlorës dhe tha, Ka shdoni, sa ta bënu, atë. Dhe neve bëmë se ka qenë në pandemi e mos nëshë. Këtë traditë neve kemi pasën shumë vitra. Sa ka nërë, ka 1000 vjetë, atë e kemi pasën që ndekë që ka ardhë dhe festën këtë vitë. Nuk e kemi si punë e Korçës, që janë karnavalet e Korçës. E kam traditë tjetër e ta. Kuse neve kemi për atërin e kishit, kishit, I bëjmë një festë. Pse bëjmë dhe festë të kuqe, bëjmë dhe to, dhe këtë bëjmë për ajëngësë. Po, e kemi 3 ditë, e kemi edhe nesër, po, më duke nesër e bëjna përse bëjmë, po 3 ditë që e kemi. E kemi pasu 2 ditë me vitra, pa ta e bëjmë 3, e deshën popullë që ta bëjmë dhe 3. Mua më kjojnë sa në shkonome, nga Narta, nga fshati, bëjmë, neve, Kemi tre ditë që festojmë këtë, e kemi tre ditë me vite dhe festojmë... Pandemia nuk ju ka penguar të festoni, apo? Jo, në asë një mënyrë. Ne dhe jemi në regullë me shtetin, me të gjitha dhe s'na ka penguar gjithë. Karnavalet e Nartës mësohet si pas historive, se kanë startuar në vitin 1808, vit në të cilin banorët tonë se është ndërtuar dhe kisha e fshatit. Karnavalet janë I tradit për vetë zonën, ndërsa kostumet dhe valet tradicionale janë për cilë brez pas brezi.